duar trokitur, këngëtar, ka i shumë sa po të duar trokasin ty. E unë për të kënduar zdi. Dale. Okej. Okej, jo, jo. Jo se i vrave hundën, i vrave hundën doktorit. Lere kështu doktorit. Po le ti fyet i erunda dhe ati e burzës, të bëgja metit. Je pak agresiv ti. Je pak agresiv. Më t'jam agresiv, a i t'ha. Ta që unë po të themë për mbysë, a i t'ha. Ka frikë, ndo. Okej, kjo është një lojë shumë interesante që ne kemi përgatitur për zotin Erjon Braqe. Këtu kemi disa figura të politikës shqiptare, si Monika Kryemadhi, jo Lubonja. Ajo është ke tigri, ajo është ke tigri, lëma dhe. Okej. Lul Basha. Po kjo po fletani, që? Po, po. Sali Berisha. Dhe? Dhe kush? Arben Ahmetaj. A, po. A? Po, po, po. E njef, nëse. Po, po, po. Okej. Êshtë zëvëndësë kryeministë tani. Qartë? Po. Jam shumë i qartë. Mirë? Okej, okej. Kamara të postin të ndë. Kjo është e karikja që ti odhe. Kjo është e karikja që ti odhe. Kjo që është ullur kjo? Dalje. Karikja jote është kjo? O, kjo është në këmbët, karikja. Jo, e ka e këtë marë. Si është ullur në cep të karikjas. Apo jo, unë e kisha të zes karikjen. Ok, e pas kanë lyër dhe karikja. Ja, pas kanë lyër. Dhe karikjen a i lyën. Hajde. Ok, donar fillon me pyrëtje. Ne do të bëjmë... E, po i lyër me ta kush, ova. Kishte pun nuk erdi do. Ka një përfajsus në familja. A, mirë, ok. Ok. Një përshpje kemi bërë. Po, fanë mirë. Ok, mirë. Fillon me pyrëtje në parë. Cili nga qeverit ka bërë më shumë për bujqësin? Cila nga qeverit? Cili nga këta ka bërë më shumë për... Cili nga këta? Ka bërë për bujqësin, më shumë. Ok. Ok. Edi Rama. Ok. Në këtë moment që po flasim, kush është... Cili nga këta është fajtori për bujqësin shqiptare? Fajtor? E qëfar dënimi e ti? Të rria ti ku është. Ok, mirë dakor. Kush është e keqja më e madhe e historisë politikës shqiptare? Pa tjetër e buq... Ja ku kesh... Betëm kjo apo ka dhe nojnë tjetër? Ka plot, po kjo i kryeson. Dijo, po pëse nuk e ebë një dhe njërë mundësin? Shiko, që ta bëjmë pak serioze. Ka plot, që i kanë bërë keqë në këtë vënd, kanë pas pushtet, nuk kanë dymuar njerëzit, kanë parë interes në tyre, kanë parë interes në familjes tyre, e të mëra. Po kjo ka një, kjo ka disa specifika, ta themi më qartë. E para njerë, unë besoj që ju i mbani mënd të ata, 4 qytetarët e ndërshëm të vrarë mund mes bulevardit një ditë protestë. Dhe sot ka pasur protestë, me thënë drejtë, në? Okej. Nuk e ndodhë, asë që? Nuk e ndodhë më këti gjë. Atje, në 21 janar, ky zotria i pa nga pengjeria, urdhëroi dhe u vran 4 njerëz pa fajshë, që kërkonin thjesht dhe vetëm më të mirën për veten e tyre, për familjet e tyre. Kështu që kjo e bën diferencë. Diferencën për herë të dytë pastaj e bën fakti që ky është nën grada. Është nën grada. Që i bën? Që i bën? Nuk ka tjetër politik që është në ty. Ne s'dim gjë tjetë. Unë e thash, o dhaju, që fun keni e gojën qepur. A ke prova, ke prova? Ke prova pasaj për të emocionën portokalli. I kanë Amerikanët. Shumë mirë. Ok, me cilin nga këta ka qenë koalicioni më i keq? Së është aji, po me që i thatë një përfaqësues për shtëpi. Ok. Qa pyetje, po vetëm një koalicion keni bërë. Ok, kush është politikani që si pas të e tani duhet ishte pas e kurave? Pas e kurave? Mos janë shumë, apo? Ok. Vishë qepur, me lullin së përmerë së fare. A i është në gjumë, dhe qatë me më mëzë zionë e atë burqë. Shko si të shikonë. A i është duke fjetur burqë. Një sekundë, një sekundë. Po lërë mëzë zionë burqë, lërë. Po lërë burqë, ore do të rritë të dhe lërë të flejë. Po lërë të flejë, do të mirë njerëzë, kështu që në fundë ditës. Oke, me cilin a këta nuk do ndodhë më kur një koalicion, si pas mendimit tënë. Nuk duhet të ndodhë më... Në e këtë tre... Nuk do këtë? Po që të këtë më me këta... Oke, oke. Ku e kishim tërë, zë e zgjuham e... Ti ke ardhë me shpatë madhe. Kur shka që presidenti më i keshë derim sot?
Ure prapo. Ok, u asaj nade pasta. I ka të gjitha, s'kam që i bëj. Asaj nade pasta, ok. Ok. Kush nga këta politikanë është në nëntimin e SPAK tani? Në nëntimin e SPAK? Asë njëri. Sështë? Po kush, po së shpeti, kush duhet djetë nga këta? Ta ngre prap, po du thuash pse prap atë. Po ngri edhe. Ok, vetëm atë e paske, lere, mirë. Pse nuk e mban kod, gjëgjit kod, su dhe të. Po mbaj me vete, po. Dallë të avëm në kjuta, mamë. U vrave vlatë, desë më dhe. Ok, mirë. Bravo, bravo, brashe, bravo. Ok, kush ka... Merë frimë, merë frimë. Merë frimë, merë frimë. Kush ka këta ka ushtruar presion më të fort mbi median? Presion më të fort mbi median? Po, mbi median e lirë. E oj qaj që këte se do e vje dorën dhe vëndi pasaj. Një prej. Pra, pore, uaa. Je pironë. E shpallur e, dipse, e dipse. Sepse, shëgjata e gazetarve e shpallën dyku në vidin 95, 96, si armikun e shtypit. Seriozisht e ka? Dhe është i vetmi politikan në këtë vënd që ka këtë cilësim nga një organizatë ndërkombëtare. Armiku i shtypit? Armiku i shtypit. Ok. Po mirë, po kështë pëndot me Ramën që po dënon gazetarë le themi që i shpallën grata e kështu? Jo, s'po dënon njëri e. Jo? A i thotë s'marë më pytje nga ju. S'marë më pytje? A i thotë thjetë kazan, thotë. Thotë s'marë më pytje nga ju. Po gazetari prandaj e që të bëj pytje, bur. Po pytje... Urdhëro? Pytje... Urdhëro. Që naturisht i bëjnë sens dhe kanë etik. Ok. Minimume. Ok. Etik, po. Se të bëjnë pytje, shiko... Shiko, nënën qa kje në shpi e tjerë me radhë, tani... Karotën mollë, po. Sa është... Sa është kilja grurit. E kupton të vetë që kjo së shpytje. Oke, këtë drejt. Duhet të nisi me zoti për ministrë. Jo, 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 nuk duhet nisi e shu fare. Shqip fare. Qfarë keni bërë ju që buqit të prodhonin më tepër grurë këtë vit? Kjo është pyetja. Dhe natyrisht a i s'ka që në thotë më përse. Oke. Dhe prap, do të shpallin unë gratë. Se për që kamon. Po ti e kështë shokat. Shiko, e di që kam vënëre. Urdra. Që kur pyesin këtë, i bëjnë nga ato pyetit që thamë. Kurse kur pyesin këtë, ule në gjuhë njerë, edhe pastaj fillojnë i bëjnë pyetit. Po kjo është diferenca. Kjo është diferenca. Nuk... Unë nuk e marrë vesë, unë jam i vogël. Unë jam i vogël, nuk e marrë vesë. Në me të shikojmë njëzi nga gjujnë, kush i ka të nëzira, ishë unë i gjujnë ti. Qartë fare. Qartë fare. Oke, mirë, cili nga këta është përfëqimë shumë në afera korruptive? Thuaj të vërtetë, mos ma drejto, vetëm gjithë se erëzove doktori fare. Lere, gjynaj, shkete që. Po jo, kjo e ka damë kënda një. Po të themë këtë tjetër. Tani këj sa ndjente erën e lekut? Qa erën ma lekut? Urdro? Kësë një këtë? Oke. Sa ndjente erën e lekut zjoj e për jerë? T'ju puf qojnë këmë për jerë. Pa t'ju dile gjumi? Po mirë sa t'ju dhe gjumi gjithve dhe. Po dhe mua dhe unë aty zjojmë. Dhe t'ju aty zjojmë? Po gjithë aty zjojmë. Pas ke që materialist dreje. Dhe karot dhe me lek. Oke, mirë. Cilin nga këta është kaku që Sh Onë besoj që s'ka ku është se ta janë personajës dhe politikës shqiptare. Një sekundë për më lërë të flasë. Po, nuk do flasë. Kush është? Më lërë të flasë. Po, jo, për zotri, jo. Do më thonë. Po. Pa diskutim që ne jemi vonuar jashtë masë. Në dhe në Shqipëria mund t'ishe bërë shumë herët. Fitonte statusin e një vëndi kandidatë në pas t'kisha hapur edhe më herët negociatët. Në dhe Shqipëria ka për ne njësër kushtesh, njësër kriteresh, njësër detyresh për të bërë. Se cili për e tyri që janë këtu, naturisht që ka lëmë pun pa bërë. Ose i ka bërë një kohë më të gjatë dhe na ka vënuar. Nuk e diskutoj. Por tani, për herë të tretë apo për herë të katërt, Komisioni Europian thot që këta i kanë bërë detyrat. Ne duhet marim vendimin. Dhe njëherë del një, ku dhjun, del një holandes, njëherë tjetër del një francez, këtë radh doli një bulgar, po që kishte mbrapa ca francez, e këshu me radh, dhe përsëri nuk u morë vendimi. Unë shpresoj që këto ditë vendimit meret, e natyrisht ne të fillojmë të kryojmë ushtrimin e detyrushëm që do përmirësoj këtë vënd. Do të përmirësoj, jo thjesht
do ta afrojë me Bashkimin Evropian, po do ta përmirësojë erë këtë vend. Do përmirësoj politikat. Edhe ata bujqit e mia atje matan do fillojnë të përmirësohet, të lehtësohet puna. Të ndihmohen akoma më shumë edhe nga fondet e Bashkimit Evropian. Pra është një ushtrim. Është një ushtrim. Negociatat me BE-n nuk janë thjesht një proces burokratik, po janë një proces që përmirëson vendin, përmirëson shërbimet në vend, përmirëson politikën, përmirëson drejtsinë, me qëllim që kur të vim këtu herën tjetër, mos më pyesni kush nga këta është nën hetim nga SPAK-u. Po SPAK-u të ketë bërë njoftimin, kam nën hetim këtë dhe këtë për këtë, për këtë, për këtë dhe për këtë. Se ne dimë se kush është, pse se bën SPAK-u. Të lutem. Po le të marrim. Po le të marrim. Po le të marrim. Po ky është problemi, bro. E di si më dukesh ndonjëherë, mua më ngjeci gozhdat e kajo, un kam buçin nga mbrapa, më dukesh ndonjëherë si ata Si ato ninjat japoneze, ai mjeshtri që stërvit ata bushit, që i kene për fusha me ato... fusha me oriz. Okej, okay. Cili nga këta politikan të ka bërë më shumë ose të ka kërcënuar, kur ti ke qenë në opozit? Ti ke zez. Po vetëm kjo, sulot ajo, sulot. Ti e pas ke shumë. I ka bërë gjitha. I ka bërë gjitha? Bravo i qoftë. I ka bërë gjitha. Bravo i qoftë. Biles, unë kisha vrarë njërën e kisha e qjo, se shumë interesante. U qua një herë në parlamentet dhe tha që, a i tha që rria atje në resht të dyta dhe tretë sa isha unë, ka vrarë njërës ta. Okay. Ka vrarë filanën, tha. Për kë për tjë? I tha shumë nga vëndi, si e vrava, më vla? Ku e vrava? Jo, si e vrava. Tha, e morën, tha, nga shpia në katën e dytë, e në gjithë në katën e pesta dhe odhën nga katë i pesta. Odhën, tha, dhe ajo vdicë. I thash, po mirë më buri, thash. Po kishe gjetur një tjetër, i thash, më që peshon më shumë të sa unë, i thash, se ngretë do një grua të një katë pesë, i thash, ta marrë ta edhë, që, u shumë shumë, i top, po ta marrë, i thash, edhë. Nuk po, gjitë e do të vetë, do të ngrije ti. Po kështu tha kjo. Nuk gjitë e do të vetë, se ti më ta kënjë, për shumë hajtje që klarë. Ore, po filmin e bën kjo, se bën ti. Andor të ashtë dhe rizor. Oke, okay. Nëse do apë Akademia e Barinve, cili prej këtyre, sepse unë në njerë këshu i shohë, ti shikon vetëm këtë, po unë mendoj se ka dhe të tjerë. Okej, okay, hëmë. Mendimi im, qoftë do hapi Akademi e Barive, këtë do shije aty brenda në atë akademi. Po përse duhet akademi e? Do hapi mo, do hapi do hapi qeveria, qeveria juaj do hapi Akademi Barive. Jo qeveria, jo, sa një qeveri. Që jo, ky nuk bën njerë, sepse... Ti i gjidelet natëm. Ti i gjidelet ditën dhe natëm se këtë e zë gjumi. Ky nuk bën. Okej. Edhe kjo nuk bën, me thënë drejtën, sepse kjo filloni i bërtet i trëmë dhe ato zbënë më do të qumësh. Zbënë qumësh? Shumë a betë koti, kjo i bërtet. Pa, oke. Pa, oke. Kurse ky... Ky i meri set? Jo, jo, ky i set, jo. Nuk i shetë tje, për zonë. Kur janë dele, për i shetë? Po nuk kanë gjenur më gjë për të ushitur. Romeo, si që përvesh aqinit s'ka ma si gjë. Po pra, po të gjështë, do kësë prova ti atje. Po, në akademinë e barim dhe ti putë është amator. Del barim, pas në baron akademinë. Del barim. Do me thënë, ky edhe mundet, për një fakt, sepse ky mund t'i mbronte. Mund t'i mbronte delet? Nuk i ha, i mbron. Oke, i mbron? Oke. Si tha Ilir Meta? Si tha Ilir Meta? Ma kujto. Dhe di gjove tja të Ilir Meta? This is Tiger. Ah, ja, ue, urdo, ja, e thaj. Ah, oke. Tigri mbro. Ah, tigri mbro. Oke. Shumë mirë, e kemë, po... Jo. Ska lidhje. Për bari? Jo, për bari. Jo. Si të duke si kriminister. Pyo ta... Shio, është... Për mua është i zotë. Për mua është i zotë. Oke. Tani, se kush e kanë dimuar më tepër në zotësinë e ti, gjatësia, ajo që di, ajo që bësh pjesë e tia dhe që është estetike mbi gjitha, nuk e di ta them, po që është burri i Zotit. Është burri i Zotit. Okej! Dhe kështu... E mbyllim... Ka qështu? Por e kjo nuk lëviz, më. Dhe kështu e të këtë intervjis me Erjon Braqën, një intervjis që unë e sjova shumë. E sjova jasma.